Jemi në Laç, aty ku do të zhvillohet kjo sfidë midis skuadrës Laçi dhe Egnatias. Starton gjithçka. Është skuadra kurbinase e cila shkelmon topin e parë. Spahiu, krosimi i tij lart në qendër të zonës, provojat goditje alla, por përfundon mbi traun e portës. Prit vërshëllima, ka ardhur Mazreka, goditje ati direkte në port, ka arritur të pres, Sherry shpëton skuadrën e ti nga një rast vërtet i rrezikshëm për skuadrën e Laçit. Flem këtë ripën e gjatë me duar, Delarge, ul me gjoks, është nda ketë topin zotrim dhe në fund, goditja përfundon i ashtë, arritit pënd e gjithë shka ashtu si që duhet, Delarge në një goditje nga këndi, Mazrekaj. Në shtyllën e parë krosimi vërtet e rrezikshme, trajektoria e tij topi Zeynullaj Jackson. Ajo goditje e tij pritet. Reagon ashtu siç duhet Daj Sinani pozicional me goditjen që nuk ka qenë ndaj që fort. Zeynullaj. Më të majt shkon përpiqet edhe Musta, shikojmë me fataj top qëndron këmbët e tij Jackson. Hamzat, provonat godit nga distanca, ka përfunduar shumë largë kuadratit. Vendur të ledzojmë, jaftë mirë të shma, edhe Zeynullaj. Vion kjo aksion, shikojmë Delarge, Delarge, kontrolon topin goditja, Delarge, kalon për para Egnatia, arrinë bëjë gjithka, ashtu si që duhet, Delarge, i dhuronë, avantajin, skuadrës e lirë të tovës. Spahiu, krosimi, në fund ajo goditje, nuk arriti do të shënjestroj si që duhet portan. Ishte kjo goditje Velkovski. Shikojmë dhe këtë goditje talës, përfundon bi kuadrat. Lota i me njërshme dhe pasimin kraun e majtë për Mustën, shikojme ulmi aftë mirë Musta direkte në port e kontrolon ashtu si që duhet Daj Sinani. Edhe njërë tjetër Jackson me fintë të shmë mjaftë mirë për Mustën, shikojme këta avancim vërtet mirë ti Musta, top që shkon drejt qëndrës, shkon në rjet, arrin të realizoj sërisha i Delarge, golit dytë për të në këtë ndeshje. Nësa duhet kemi patur të bëjmë me një pozicion e ashloje. Shifrat që ëri këthehen në 0-1. Turkaj. Topi gjatë. Provon me një Roganovic për të dërguar drejt qëndrës. Spahiu, Babatundaj, top që shkon drejt qëndrës në fund. Spahiu, qëfar mundësie? Qëfar mundësie për skuadrin e Laçit? Shkon mbi kuadrat, kjo goditje me koke e Spahiu, të arritit kombinon të mjaftë mirë me Babatunden. Peterman, Roganovic e abën kraun e majtë, si do qoftë provon e këtë krosim, për pak sa nuk e qonë rjetë, prenga, qëfar rasti, drithërima në portën e gardianit Sherry, skuadra e Laçit në një për rasteve të saja më të rrezikshme. Është vetëm Ziko i të requr prapa. Spahiu në shtyllën e parë, top që mbetet aty, e ka në duar Sherry. Çfarë çlirimi për skuadrën e Egnatias. Spahiu provon fluturim thi Spahiu, por po përpiqet të befasoj Sherry në port. Profesor, si ishte kjo fitore sot? E kishit përgatitur me shumë kujdes fiden dhe ja dolët. Si ishin sidomos ato minutat e fundit ku skuadra ja doli me shumë sukses edhe të mbrohej si që duhet? Atëherë, përveç pjesës parë, ndeshja ishte me dy tablo, po themi, sepse pjesën e parë shumë probleme me gjuhën me lojtarët brazilianë, sepse nuk din as anglisht, dhe më duhej gjithë kohës që t'i thirrja për të përkthy që të vinin në përvendet e veta. Por pjesën e dytë, mbas pushimit, i kërkova që gjithmonë të ishin në ekuilibër, mos bënin presion më që dilnin nga qendra, dhe them se ja arritëm. Besoj që kemi pas gjithkohon ndeshin në kontrol, dhe falë kësaj, arritëm rezultatën pozitiv. Sigurisht që është çlirim shumë i madh, sepse pavarësisht humbjeve,
vinim nga lojra shumë të mira dhe me ballafaqim shumë të rasteve përball portierit në dy sfidat e para. Por përqendrimi mendoj që ka qenë pika kryesore që nuk kemi shënuar. Sigurisht dhe për aftësitë portierëve kundërshtar. Ne kishim nevojë për këto pikët. Unë e thash dhe më përpara ne vinim nga ndeshje shumë të mira, por jo me rezultat. Kupton, nuk mendoj se ishte shumë problem pjesa e skemës, pavarësisht se loja ka episode të ndryshme, por mendoj që ishim më të zbritur drejt fushës tonë për të qenë në ekuilibër dhe për të përdorur kundër sulmin. Sigurisht me 2-3 lëvizje të vogla që bëm pjesën e dytë, siç e thash edhe për pjesën e parë, lojtarët brazilian nuk isha shumë i zoti, po të themi, me komunikimin, por mbas hyrjes në dhomat e zhveshjes i shpjegova se çfarë duhet bënin dhe them se ja dolëm mrekullisht. Çfarë ndodhi në këtë ndeshje sot dhe pse Laçi humbi? Ke pasur hoje në este partido i përke Laçi se perdió? Si hablamos de partido, puedo decir que no hemos merecido perder. Që se flasim për ndeshje, nuk është se mendojmë se ishte një humbje, duhet humbshim. E al contrario, jugó muy cerrado. Ekipi kundërshtar luajti shumë të mbyllur, shumë afër. Muy completo, juntos. Shumë komplet dhe shumë bashkuar. Y era muy difícil hacer cosas buenas en el ataque. Edhe ishte shumë e vështirë për të bërë disa gjëra të mira në sulm. Hemos visto un partido cerrado con muy pocas oportunidades. Kemi kaluar një ndeshje shumë të vështirë me shumë pak sulme. Sabíamos que el contrario va a jugar con 5 jugadores atrás. E dishim që ekipi kundërshtar do luajte me 5 lojtarë mbrapa. Nos hemos encontrado con un equipo que jugó así. Jemi përballur me një ekip që ka luajtur kështu, ka luajtur të mbyllur. Hemos intentado por las bandas porque es única manera. Kemi provuar për nga krahët se ishte mënyra vetme për të mundur. Si hablamos de goles, contrario marcó, nosotros no. Si flasim për golat, ekipi kundërshtar shënoi dhe ne nuk shënuam. Futbol se juega por los goles. Futbolli luhet për golet. Y me parece que no tienen ni un corner en 90 minutos. Më duk sikur ne s'kishim asnjë corner në 90 minuta. Pero nos han ganado. Po në kanë fituar. Nos han ganado porque nosotros no hemos jugado bien. Sepse ne nuk kemi luajtur për këtë arsye, nuk kemi luajtur mirë për këtë arsye ekipi kundërshtar ka fituar. La verdad es que hemos tenido muchos problemas antes de jugar. E vërteta është që kemi pasur shumë probleme para se të luajmë. Nos faltan muchos jugadores. Na kemi shumë mungesa. Pero eso no tiene nada que ver con los que han jugado. Por kjo nuk është një ankesë për lojën që kemi bërë. Todos que juegan en Laçi tienen obligaciones a jugar bien. Të gjithë që luajnë për Laçin duhen kanë një a darse a 100%. Duhet t'japin gjithmonë 100%. A encontrar solución cómo marcar en estos difíciles partidos. Duhet të gjejnë një solucion se si të shënojnë në këto momente të vështira të ndeshjes. Lo que puedo decir me alegra son cosas de últimos 10-15 minutos cuando intentamos hacer un gol. Gjërat që më pëlqyen në këtë ndeshje ishin vetëm 10-15 minutat e fundit që po tentonin të shënonin. Kemos tenido dos oportunidades de espajiu i de prenga. Kemi pas dy opportunity të dy raste të espajius dhe të prengas. Pero como no lo hemos marcado. Pero nuk kemi shënuar. Perdimos un partido. Kemi humbur një ndeshje. También año pasado hemos perdido contra Egnatia aquí 1-0. Edhe vitin e kaluar kemi humbur me Egnatia në këtë. Pero cada partido es otra historia. Por çdo ndeshje është një histori e ndryshme. Este Laçi es otro equipo. Ky Laçi është një ekip tjetër. Egnatia es otro equipo. Egnatia është një ekip tjetër. Todos somos un año mayores. Të gjithë jemi një vit më tepër, më të mirë. Espero que no sea lo mismo que del año pasado. Dhe nuk pres që të jetë e njëjta fillim si kampionatit e kaluar.